Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im. Jemi te një shtëpi e radhës me punën e Mauricios, që gjithmonë më pyesni çfarë punon Mauricio, vazhdon Mauricio të bëjë të njëjtën punë, thjesht ndryshon vendet ku ai ka projektet e tij edhe ku duhet i menaxhoj këto projekte, dhe unë i shkoj nga mbrapa. Sridot vetëm, sidomos tani që e kam frikën trefish. Nuk kam frikë njerëz, por thjesht mërzitem vetëm edhe i them okay, po vi edhe unë kësaj radhe me ty. Ne kemi qëndruar këtu diku te 3-4 ditë, edhe unë nuk kam bërë asgjë tjetër veç se kam punuar edhe kam mësuar gjermanishten. Vazhdoj të jem në kurs, vazhdoj të punoj, të editoj, të jem super aktive për juve. Ky qyteti nuk ishte fare i bukur, është Gera, kështu e ka emrin, në Gjermani ndodhet. Kur dola jashtë më kujtoj, nuk e di, unë s'kam jetuar në kohën e komunizmit në Shqipëri, po më kujtoj ato filmat shqiptar, pallatet, nuk e di, këtë lloj ndjesie më dha. Dola një ditë, shkova në një qendër tregtare, bleva këtë bluzën që kam veshur, kam blerë edhe 2 fustane kështu gjitur mbas trupit, po material i mirë, do t'ju tregoj në shtëpi kur shkoj, se i kam futur tani në valixhe me që do ikim. Dhe dola edhe dje, po te kjo qendra tregtare e vogël e zonës, dhe takova një ndjekse Marinë, një vajzë, një zonjë, kishte 3 fëmijë. Dhe ajo më ka bërë dhurata që unë i kam darë me ju në Instagram. Një pjesë i kam futur tani në valixhe, po 2 të voskla i kam këtu, shikoni pak. Hello! Halo! Ku janë 2 lama për 2 bebushat e mi, më kishte futur edhe body, do me thënë veshje për bebat, edhe highlighter për fytyrën time, do me thënë kjo ishte dhurata për mua. Tha një gjë e vogël, më kishte shkruar edhe një letër, prici letrën e kam këtu. E pas kam edhe paletën time, por edhe letrën. Vetëm badit kam fut, do me thënë, në valixhe, rrobat e bebave. Kam bërë një porosi te Sephora dhe besoj vjen kësaj jave. Do ta shikoni çfarë produktesh make-upi kam porositur, por gjëja që më mungon edhe nuk e kam porositur ishte highlighter, edhe ja si ta sjell Zoti edhe jeta. Kjo është paleta, shumë e bukur, ka highlightera të nuancave të ndryshme. Në Instagram nuk e lexova letrën se nuk e di, më duket kur Instagrami është shumë me vëmendje, po këtu jemi si më familje, edhe pse jemi më shumë djegës se në Instagram këtu në YouTube. Këtu jemi ndajmë gjëra më shpirtërore, kështu që po ju a lexoj letrën. Edhe Marina më thot, zemër të uroj gjithë të mirat, shtatzani të mbar dhe binjakët e tu të vinë plot shëndet. Jeni një çift shumë i mirë, sigurisht do t'jeni prindër të shkëlqyer. Më shtoj shumë prej teje, të falenderoj shumë që më takove, me përqafime Marina. Është kënaqësia ime kur takoj njerëz nga ju, kur më thonë ja di sa ka ardhi ky qyteti, jam edhe unë këtu, a do takohemi? Po është gjëja më e bukur që bëj, sepse është ndryshe kur ju lexoj komentet, është kënaqësi më vete, pastaj kur u shikoj përballë dhe ju flisni për jetën time sikur ne kemi jetuar gjithkohës bashkë, se realisht ju keni jetuar vitet e mia dhe unë kam darë jetën time me juve. Kështu që faleminderit që më jepni këto emocione të bukura, mos hezitoni, se po shkoj kështu, nuk e kuptoj. Mos hezitoni të më takoni kudo ku më shikoni, kudo ku shihemi, më flisni, unë ju flas të gjithëve edhe kjo gjë më bën shumë lumtur. Pritse, buri më bëri një dhuratë, pa pritur, pa kuptuar. Edhe këtë e kam hapur në Instagram, po ja tregoj edhe juve se çka ka brenda. Mauricio mund të jetë njeriu më i dashur, më i dedikuar ndaj meje, por nuk është shumë kreativ si njeri kështu. Është komplet fiks për inxhinierinë e tij, për gjërat mekanike, për matematikën, për fizikën, për ato gjërat që unë nuk kam qenë asnjëherë shumë e mirë. Dhe them këtë gjë ndërkohë që sa kam marrë dhuratë nga ai. Që të kuptoni, këto kohë kam bler buskuqe. Nuk e di pse isha fiksuar me buskuqe dhe nuk isha, po thash do t'i marr të mirë, të bukur, firme këto gjërat, edhe i kam porositur sa i kam në shtëpi, sa vin. Edhe tha, tani të kam parë që ke bler buskuqe, kështu që të bëj edhe unë një dhuratë. Shikoni çka ka bler, po t'ju tregoj fillimisht. Kjo që i ka ardhur dhuratë, ka bërë blerjen edhe këtja ka dhënë falas. Është një mini parfum. Edhe brenda tani dhurata ka këtu, që është kuti mbas kutije ishte, do me thënë. Ja ku është. E hapim, edhe ja, kështu, me klufin e tij. Kështu duket. Kjo është ngjyrë. 100 paketime me pak fjalë. Po vjen një që kemi menduar për mua, se erdhi kështu në 8 të darkës edhe e kishte këtë gjën me vete tashmë. Thank
you! So është ndryshe ta porosisësh online edhe është ndryshe ç'ka ta zgjedhësh, por këtë e kam marrë në aeroport. Kam edhe një shqetësim tjetër. Kam filluar të më bien flokët. Nuk e di e mbani mend në vitin 2020 në dhjetor kur kam ikur në Oman. Atëherë flokët e mia u dëmtuan shumë sepse i lyva atë turku famshëm. Tani nuk e kuptoj çfarë kanë. Edhe nga që atëherë mu dogjën flokët, filluan të më binin edhe të më kputeshin. Do me thënë kështu kputeshin në mes edhe i kisha ca bishta të hollë edhe ca bishta të gjatë të flokëve. Pas kaq vitesh, do të thënë pas 4 vitesh, unë po përjetoj prapë rënje floku. Jo shumë, po e ndjej sikur dita ditës po bëhet shumë. Ka zënë pak frika, më thonja a janë hormonet e shtatzanisë, a është normale apo duhet të ndryshoj unë shampon. Gjithmonë kur kam rënje floku, shkoj te një shampo që më ka rezultuar e mirë. Por thash njerë ta diskutoj me ju, më thoni a duhet të shqetësohem apo thjesht të provoj të ndryshoj shampon. Ja ma shkruani ju një herë nga eksperienca juaj, se pastaj unë do shikoj mbas edhe porosis shampon tjetër edhe rikthem te e njëjta që mi solli flokët në Terezi. Po më thash se s'do kisha më probleme. Kusi është ora 11 edhe duhet bëjmë check-outin. Edhe thot Mauricio mos dini nga shtëpia se mos ngelemi jashtë pa marrë gjërat e fundit, sa ai po i ngarkon gjërat e fundit. Tani kjo nuk shon fare, por unë, domethënë është e vetmja gjë që kam me vete edhe nuk dua ta ngarkoj Mauricion me gjëra se ai di si ja kam mbush makinën full. Mos e ngarkojmë shumë burrin, si bëhet me nerva. Problemi im është që kur jam në shtëpi ha shumë mirë, sepse nuk i fus gjërat e këqija brenda, domethënë fast food, patatina, tëmbla, këto fare. Por në momentin që dal dhe i shikoj, kam qef t'i haj dhe i ha, se nuk dua t'ja lë vetes mangut. Nuk jam në sasi të mëdha, po i ha. Edhe nuk duhen ngrënë, kështu që më mirë nuk zbres fare rrugës, nuk bëj asnjë pushim dhe ha sanduiç. Bëra një sanduiç me bitrot, panxar të kuq, me djath. Ka që kam bërë, se kam bërë herë këtë lloj sanduiçi, po këto kishin tepruar edhe i mora me vete. Nga fiksimet ekstra shtatzanisë time është shalqiu. Kaq ka tepruar nga një që më mori Mauricio, kështu që ta mbaroj para se t'ikim. Sa Mauricio do të bëj tjetër, le ta hedhim të ju, i thash se e ha. Në çdo kohë mund të ha shalqi, në çdo kohë. Edhe sikur t'jem super e fryr, prap mund të ha dhe shalqi. Të fryem akoma më shumë. Mauricio është fans i Edekës edhe i Reves. E urren të blej në Lidl, e urren të blej, të këto tjera s'ka hy asnjëherë fare, por e urren të blej edhe te Turqi. Ndërsa unë të lutem shko të paktën edhe perimet, fruta, ato gjërat merri te Turqit. Dhe mezi e kam bindur që shkoj të marr një shalqi. Nga gjithë herët që unë kam ngrënë shalqi, ka shku vetëm një herë te turku. Edhe di sa e mirë ishte, o zot, super i ëmbël. Tani prap të rrezë po ha unë. Ky është i kastravec i ëmbël. Këto shapkat janë që nga jeta ime në Oman. Masa janë 39 që është numri im, por nuk më bëjnë. Do më thonë mezi më futet këmba ose më shfryr këmba, nuk e di, po do t'i lë këtu, nuk i marr fare me vete. E kontrollojmë shtëpinë për herë të fundit. Okej, dhoma kufjetën, s'ka asgjë. Se kështu të paktën kur mendoj mos lash gjë aty, i kthehem videos edhe shikoj a kishte gjë aty. Këtu ishte për t'ju të regoj pak lagje. Prisni. Ja sa shumëtuar. Edhe jemi në qendër të qytetit. Ky është tualeti, edhe ishte shumë i bukur. Shija për t'u larë. Voilà! Në korridor, dhoma e gjumit shtesë që nuk e përdori askush. Ky është tualeti im personal. Këtu vendosja unë telefonin edhe make-upet e mia dhe bëja unë story të Instagramit. Asgjë s'kemi lënë. Fikim dritën. Kemi këto për të marrë. Bye, shtëpia. Shumë ka raqet të tuat makina se sa veglat mia për të punuar. Po mirë, edhe unë punoj, janë raqet e punës. Kamera, bashkëpunimet, produktet. Se ti mund ta bësh në shtëpi. Unë merr të vish për qeftë. Jo shpirt, unë punoj online dhe punën e marr kudo ku ndodhem, me pushime pa pushime. Na lodhe. Patret me rroja. Tani qeterë. Shikoni Adisa në Gera, shiqa qyteti. Kemi për në shtëpia jonë, se dhe pak do ikim në Shqipëri.
ardhur tani të gjejmë veshje për babi Ricon. Ta tregoj? Jo, mos e trego. Se bluzën time të preferuar. E ka gjetur pjesën e parë. Lëre surprizë. Edhe pantallonat i ke Edhe gjetur. pantallon. Po si vesha tek festa, do t'i vesh për përdita. Po, Mund t'i vesh tek festa. edhe po bëm prova. Edhe unë këtu, si jam shtatëzan. Edhe lodhem. Jemi kthyer nga Hollanda, por youtuberja juaj shtatzan ka, nuk e di domethënë, shpërthime hormonale të frikshme dhe njëri nga shpërthimet e radhës, ka marrë këtë përmesin, nëse e shikoni. Ideja është mos ta shikoni, se më del barku, por është kjo që të lehtëson peshën edhe ishte super zgjidhje. E merrni falas nëse jeni në Gjermani, vetëm mjafton t'ju bëj me recetë mjekja e ginekologja domethënë. Shpërthimet e mia hormonale, çfarë kanë bërë? Kanë bërë që unë bashkë me Mauriciusin që i kam rënë unë për pjesë, të transformojmë shtëpinë. Edhe shikoni, po provojmë një stil tjetër, domethënë e kemi shtyr këtë sallonin, ja kam ndruar modelin, edhe këtu kam vendosur pikturat, por që nuk kam vënë foto, do t'i laj në Shqipëri edhe do t'i marr. Por çfarë blem në Hollandë është ideja. Këto janë të preferuarat e mia. Është për duart. I kisha zëvendësuar me Zara Home, por s'kam të krahasuar fare. Edhe këtu 2 copë. They're super cute. E do t'i vendos të zbukuroj këndin tim të ri këtu në shtëpi këtej nga ana tjetër, por për momentin nuk do zbukuroj asnjë gjë. Sepse do ikim në Shqipëri, kështu që nuk kemi kohë të merremi me këto gjëra. Ama i mora se ishin 30% ulje. Kjo ishte pjesa e rëndësishme për t'ju thënë. Edhe në datën 12 qershor, në outletin në Holland fillojnë uljet. Keni ulje edhe mbi çmimet outlet. Mund të shkoni edhe të merrni, sidomos Rituals ka shumë leverdi. Leva, vajzat që më kanë ndjekur në Instagram, po të Rituals, 3 produkte, një produkt edhe 3 produkte. Do t'i fuste ky paketim i dhurat për doktoreshën që më ka bërë ekon morfologjike. Këtu në Gjermani, ekot morfologjike bëhen te spitali, pra në një klinik tjetër, jo te klinika ku ndiqesh me ginekologen tënde personale. Dhe kur shkova për të bërë ekon time morfologjike, isha në limit të javëve, duhet ta bëj deri në javën e 13 ekon e parë. Dhe nuk isha më kohë për një termin tjetër. Ndërkohë këtë terminin më kishin shkruar në mëngjes, meqense është doktoresha smur, ku ndërkohë janë 3 doktoresha. Nuk duhet të vish sot, do lëm një termin tjetër. Unë do ikja edhe në Shqipëri atëherë. Isha mundësi, kështu që mora banën, mora makinën edhe ikëm direkt atje dhe po diskutoja me ato vajzat e recepcionit dhe tha, "Jo, nuk mundesh të vish këtu." Dhe një doktoresh, jo ajo që do më bënte mua vizitën, por një tjetër që ishte një nga këto të treja, më dëgjoi këtu mbrapa edhe i tha këtyre vajzave të recepcionit qetësoni se do t'ja bëj unë. Kur t'jetë pauza, do e fus në orarin e pauzës. Dhe këto vanë të flisnin keq me doktoreshën, jo, është pauza, tash maj sa kuptova unë. Kur mbaroi biseda midis doktoreshës dhe recepcionistëve, për t'i rënë shkurt, më kthehet kjo krye recepcionistja dhe më thot mua, "Prej arsyes tënde, sota ka në pauzë, ne nuk bëjmë pauzë sot." I thash unë, çfarë të bëj unë? Shoh unë fëmijët e mia janë mirë apo jo, se ti. Tek kësaj, mua më la doktoresha që është shumë të mirë, futa dhe i thash doktoresës shumë faleminderit, e vlerësoj shumë atë që bëre për mua edhe me shpirt në ato momente do t'i kisha bërë një dhuratë, por nuk isha. Kështu që herës tjetër do t'i çoj këtë dhuratën. Qa blem tjetër në Holland? Unë asnjë gjë, asnjë robë, sepse vishem, ndihem keq edhe them jo. Nuk blej roba. Mauricio ka blej roba, por ka blej robat e festës, kështu që as ato nuk ja tregoj dot, do fillojmë të paketojmë valixhet dhe erdhi pakoja me robat e Shqipërisë. Mauricius, hajde, se ka dhe për ty. Wow. E jotja, e imja. E jotja, vetëm tuat ka. Këto që janë? Të mijat, janë këpuc. Prit, lino me shumic. E imja, e jotja. E imja, ka që ka mund 3 gjëra. Po ti që gëzove kote?
Filla provoj këto që restorant t'i heqim pa i në Shqipëri. Ua, sa zys! Shikoni çfarë kam marrë, një triko cute! Inshallah më bën të barko, që është shumë e bukur, limon. Ciao! Prap një paket. Jam shumë smurë dhe bëju flas 2 ditë më vonë, po t'ju them që mua me këto paketat online nuk me pakot, nuk më ecën fare. Do me thënë, qa porosis për të tjerët vinë edhe vinë shumë mirë, janë në rregull, po qa porosis për vete, prishet paketimi, vonon, edhe si përfundim jemi 1 ditë para udhëtimit, edhe unë nuk i kam gjërat që kam porositur, kisha porosit buskuq, vazhdoj me fiksimin tim të buskuqve që kur ishim në Gera, në fillim të videos që e pat, rroba. Kisha porositur dhe ca gjëra për nipin, për Adrushin, se dhe ai shkon në Shqipëri, vjen te festa e bebave të tezes, as ato nuk më erdhen. Janë 4 kostume për çunin, këto ngelen më shumë merak se sa buskuqet e mi, sa hajde unë kam edhe do rregullohen. Por jam smur njerëz, jam ngritur me një dhimbje të tmerrshme, është dita e dytë sot, një dhimbje që më fillon nga mesi, edhe më merr të gjithë këmbën e djathtë dhe po ashtu edhe dora djathtë më bënte pak miza. Edhe fola me shokun ton, chatin. Nuk dua ta promovoj të folurën me chatin, po hajt kush marr me informacion. Edhe unë flem në të djathtë, peshoj shumë në nervin kryesor të trupit. Kjo nuk është nga mjeku, ta dini është, me qa lexova unë online, duhet të pres të më liroj, por sot duhet të mbyll patjetër valixhen se nesër nisemi për në Shqipëri edhe nuk dua asgjë të ma prishi gëzimin tim. Nuk e imagjinoni dot sa i lumtur jam që do zbuloj gjinin e bebushave. Nuk kam asnjë ide, nuk e di fare ç'a do jenë, mos më pyesni, jam kurioze ju ç'a mendoni që do jenë, më shkruani në komente, ta zbulojmë. Tani të gjithë organizimin e festës unë do ta ndaj me ju edhe në Instagram, po sigurisht që do ta filmoj dhe do ta kemi vlog. Por gjinin do ta tregoj vetëm këtu te YouTube-i im. Nuk e di ç'a do bëjmë Instagramin, por do ta tregoj këtu me video njëherë, pastaj në Instagram. Po atje do të tregoj ku do vishim, ku do rregullohem, ç'a do bëj, bëjmë valixhen. Edhe sot, po, kam nisur ditën me yoga. Unë kam filluar të bëj yoga. Po kam bërë sot vetëm 12 minuta nga gjysmëora se kisha merak, kisha frikë se mos e bëj për të rregulluar kurrizin, e si përfundim e vras fare. Nuk e di nëse ta quaj gabim ose jo, kam bler vjet 2 peshqira të mëdhenj nga Tommy, e mbani mos ju kam bërë haulin super gjigant, një blu edhe këtë rozin për vete. Ideja është që as vjet nuk i mora dot me vete në Spanjë apo në Siçili dhe as këtë vit nuk i marr dot në Shqipëri. Pra kudo ku shkojmë me pushime nuk mund ngarkohem edhe me 2 peshqirë të rënd, po ndërkohë ku ti përdorur në Gjermani? Sikur këtu deti i vu edhe pushimet vu. Dua edhe ti marrë se është shumë bukur në Shqipëri që hajtë të kesh gjëra të bukura, të shkosh në plazh, të shkosh në jug. Nuk e bëj dot atë gjë dhe prap duhet të lë këtu. Do të do ta peshoj një valixhen, por prap se si më duket argjëm kilet e mia me peshqira. Jo më shoku, kemi plot rraqe. O Zoti i madh. Shtazan me dhimbje mesi edhe ngrëdhe kutia. Sa i thonë dhe të kruhet vetë. Tu kam marrë ca make-up për mamin, ja marrë me vete. Tani bana nuk do vi në Shqipëri, edhe nuk di ç'a të bëj me këtë çantën. Do e lë këtu. Shumë maska për mamin tim. Shikoni pak. Një bluzë e zezë, 2 bluzë e zezë, një boqell, një e bardhë, 2 të bardha, edhe janë të gjitha i njëjti model, 2 janë nga 2 ngjyra, një është një ngjyrë, pra 5 në total. I ka porosit Klajdi dhe duhet t'ia çoj Klajdit që kur fiksohet në një bluzë e merr 5 herë. Mundësisht do e kishte marrë më shumë akoma, po s'kishte ngjyra tjera. Edhe këtu një kostum i vogël për Tunin, për Adrushin. Dhe një krëhër për qend, për macet, që është porosi për Rafin. Një parfum të ri, edhe këto shapkat. Gjitha këto janë dhurata, duhet i fus në valixhe. Shikoni pak sa çorape cute kam bler, me fjongo një palë, pala tjetër me zemra të vogla, me zemra të punuara, roz, qershi, dhe i marrë me vete. Dhe ku do fishem shumë nuk e di, po, dhe i fus valixhe. Dhe shtiva qafë. Fustani që vjet më binte aq bukur, aq elegant. Shikoni tani. O Zoti ma, thjesht e provova, thasha më mbyllet as më mbyllet, meqense barku im
Do t'i lë me kaq sepse jam shumë e mërzitur. Jam e mërzitur edhe me ndryshimet që po ndodhin te trupi im, edhe kur provoj rrobat jam edhe me këtë dhimbje këtu, dhe jam gati të qaj të plas. Domethënë, sa të mbyll kamerën atë do bëj. Ika edhe ju dua shumë. Ciao.